Prej vitesh, banorët e lagjes Nën Tereza në qytetin e Lezhës vuajnë mungesën e ujit të pishëm. Ata shprehen se uji rrjedh në çezma vetëm një orë në ditë, ndërsa në verë mungon fare. Në këto kushte banorët detyrohen të blejnë ujin e pishëm ose të mbushin në burime natyrore. Pavarësisht ankesave të vazhdueshme, nuk kanë gjetur zgjidhje nga ndërmarrja e ujësjellësit në varësitë të bashkisë Lezhës. Masi të hymë qërshor e deri me 15 shtator, unë jam veti shtati, a i qëja si qëjnë një në talu i këshpia. E puseta 20, për zotën besimi është i barabart me zero, se janë të kalu shumë kohë. Po është problem, se është uj ka paka që nalë, në ca vjen të poshtë, e ure që njësë uj, për që këna me bo? Na ujtë me pe e blim, se e pim, kështë një apzidhja marë birë sëtë. Mungesa ujit po penalizon rreth 2000 familje në lagjen Nën Tereza të qytetit të Lezhës, e cila është një zonë që është populluar masivisht gjatë 3 dekadave të fundit. E kontaktuar për këtë çështje, Bashkia Lezhë bën me dije se është financuar projekti i ujësjellësit të ri që përfshin dhe lagjen Nën Tereza, investim i cili pritet të nisë këtë vit.